Ish-presidenti Ilir Meta do të vazhdoj të qëndroj në paraburgim, kurse bashkëshortja e ti, Monika Kryemadhi, është e detyruar të paracitet çdo muaj në SPAK. Vendimi u dha nga Apili Posaçëm mbas një seance maraton për mbi 6 orë, në të cilën Ilir Meta kërkoi të lërë paraburgimin dhe gjykata t'ia hiqte arrestin. Kërkesë për zhbërjet e detyrimit me paraqitje deklaroi në gjyqin me dyert të mbyllura edhe bashkëshortja e ti, Monika Kryemadhi, deputete. SPAK qëndroi në të njëjtat pozita dhe kërkoi lënien në fuqi të vendimit të konfirmuar në datën 23 tetor. Meta tha në fjalën e tij se asgjë imagjinon arratisjen dhe sugjeroi bllokim të pasaportës nga drejtësia në rast se dyshojmë për të kundërtën. Gjithashtu shtoi se nuk ka asnjë mundësi për dëmtimin e provave dhe se i është përgjigjur pozitivisht çdo ftesë të SPAK. Ish-presidenti ndërkohë kundërshtoi provat e SPAK, dëshmitarët dhe tre akuzat, për të cilat u arrestua duke nisur nga Çezdia, mosdeklarimi i shpenzimeve dhe pastrimi i parave, që Meta i vlerësoi si hetim politik. Meta kujtoi se është ish-presidenti i Republikës dhe kreu i Partisë së Lirisë, që sipas tij është partia numër 2 e opozitës. Zoti Gjokutaj, në fjalën e tij, Ilir Meta akuzojnë dokon? Jo, absolutisht. Ai bëri shpjegoi rrethanat e faktit. Sigurisht, në ato rreshta ju e kini të shkruar edhe arsyet politike, sepse këtu diskutohet që pse thot përdor dhe arsye politike. Shikoj, një politikan, një lider i opozitës që futet në burg, e kupton, sigurisht që ai do të trajtojë dhe elementet politik. Edhe deputetja Kryemadhi ngriti pretendimet e saj mbi hetimet. Paradoksi më i madh ishte që sot prokurori tha, dëgjoni, tha se ne kur kemi arrestuar Ilir Metën dhe kemi marrë masat e juaja, gabimisht tha kemi shkruar lapsus tha, se kemi shkruar mbi një vendim tjetër tha, që kemi bërë këtë veprim mbi bazën e një ligji të shfuqizuar. Mbas kësaj vendimarrje në apelin e posaçëm, pritet që Meta dhe bashkëshortja e tij Monika Kryemadhi t'i drejtohen gjykatës së lartë, që është sikurse paralajmëroi deputetja Kryemadhi një nga betejat. Kjo është rruga që ne duhet të ndjekim, të shterojmë të gjitha shkallët e gjykimit, edhe pastaj që të shkojmë në qoftë se do të jetë nevoja dhe në gjykata ndërkombëtare.